Mirë o dunjaja. Po Hasan al Basriu çka tha? Dunjajën s'ja prish këtë kët lezet veç një punë. Që ki me lan. Këtë mirë e ke bo. Njeri e ndron e ban një shpi, ban evlad, ban nipa, e, e gjelbron, e hijeshon, dhe njerëzit e begenisin dhe pëlqejën, mirëpo dunjaja prap e ka një të metë të madhe, cila ajo, dush me lan, dush me vdek. E Allahu ja e bani xhenetin ndryshe tha, khalidine fiha ebeda. Ata s'dalin kurr prej aty, dhe kjo e zbukuron xhenetin shumë. E zbukuron se s'ki me dal kurr prej aty. Se sikur njeri dilte prej aty, s'ka vullnet me punue. Madje shiko njerëz që kanë vullnet me punu për dunjan, tu e ditë që kanë me lan. Dhe këshyri për xhenetin që e din se nuk përfundon, Kqyre qysh s'i japin zor hiq. Ai e di se dunjan e le, i jep zor. E di se ahireti nuk soset, nuk i jep zor. Tha Fudejl ibn Ijadi, vallaj njeri tamam s'e ban qëta.